tërp. Edhe atëherë ishte nevojshme mi u bashkangjit vetëvendosjes. Mm-hmm. Unë e kom ditë atëherë se vetëvendosja ka qenë një lëvizje midis anarhiste e komuniste. Mm-hmm. Nuk kom konë naiv në drejtim, e kom ditë, po kom pavull njëtë në tynët madhë. Edhe përcaktimin për ndryshimin e reliefit politik në Kosovë. Këtë ishet një nga zërat më të fuqishëm edhe më të artikuluar në kundërshtimin e ati pushteti që atë kohë ishte goxha i fuqishëm, pra pushteti i Partisë Demokratike të Kosovës, për i referom, në një moment kur pakush guxon të ta bënte një gjë të tillë, pakush edhe nga lëvizja, vetëvendosje. Vetëvendosjes atëherë i mungoi ke guximi në kuptimin mu ballafaqu me këto banda, jo guximi politik, edhe i mungeshin lekt, parët. E unë i kisha dyat. Unë nuk e kom pas frikën mu ballafaqu me ta, edhe nuk e kom pas problem me mbështet vetëvendosjen financiarisht. Mm-hmm. Shqo që i ardhja jeme në vetëvendosja, ata e ka rritë shpejtësin jashtë maset zhvillimit vetëvendosjes. Po. Se për shembull ata nuk kishin para gati për kur gjë. Absolut. Edhe në prej... A keni qenë ju nga financuesit më të mëdhenj? Zoti Krasniqi, ai bie kështu në atë kohë? Me siguri, po. Në fillim, kom qenë nështë ai vetëmi. I vetëmi. Unë i kom financu vetëvendosjen në baza mujore për vjetë tana. Për çdo muj ju kom thonë pare. E për guxim? Po guxim bëhet se nuk... une shumicën e këtyne njerëzve që e kërsnëshin vetëvendosjen dhe Kosovën e kishin glabru,